Dibra e bulqizave jojnë të jenë të mbërthyra nga bora, ndonë se situata përshkon drejt përmirësimit të plot. Rrugët kryesore për të gjitha njësitë administrative janë të hapura, ndërsa puna vijon për të nxjerrë nga izolimi banorët e fshatrave të njësisë Lur, Kala e Dodës e Selisht në bashkinë Dibër, si dhe të fshatrave të Ostrenit, Trebisht dhe Martaneshit në bashkinë Bulqis. Gjatë këtyre ditëve mira banorë qëndruan në terr për shkak të mungesës së energjisë elektrike. Banorët e fshatrave Bulqizë, Dibër shprehen se sasia e madhe e borës së rënë pas ditën e së diellës dhe gjithë ditën së hënë ka kopur telat përcjellës. E kanë thyrë shtyllat duke I lënë në errësirë prej 4 ditësh. Kemi 4 netë, sot e 4 netë pa drita. Nga natyra, nga të ftofti. A ne mu mi kanë fot një 3 shtana ata I mirëzej. Atë natë që kara vdër shumë, nga ora 3 e nasë që shtonë. Këtu shki ofer 50 centim shkëti, dëra gjithse. A nuk potën më 70 kretë. Tha dhe bishta në re, tha vetë të më bënë një krepën. Prit natën e hanë në orën 7 në ramës. Deri ke hidrocentrali Omeris ka pas. Po të gjitha ne, duhet brigada tana që t'i riparojnë. Do është e vazhdojnë. Deri këtu, të lëgjë ma tanë kanë ardhë. Këtu e tu që presim sana, sana që t'vinë. Për grupet të shtuara të OSHRE-s janë në teren, ku në ndim të grupeve të degëve Bulqizë Dibër kanë shkuar disa grupe nga drejtoria rajonale e OSHRE Burrel. Drejtues të këtij institucioni thanë se deri tani energjia është rikthyer në 80% të fshatrave pasi janë riparuar avarit, ndërsa vijon puna intensive për riparimin e linjave në ato zona ku energjia mungon ende.